Pra, në qofë se të bëjë një pyetje se a zbatohet në mënyrën e duhur legjislacioni mjedisor në Shqipëri, është e qartë që është ndoshta jo në mënyrën e duhur dhe ka shumë vend për përmirësuar punën tonë. Një punë që sikur se thash fillim nuk varet vetëm nga institucioni ynë, po varet edhe nga institucionet tjera dhe nga gjithë halkat e qeverisjes. Ministria ka një rol e përgjegjësi të madhe lidhur me zbatimin e legjislacionit mjedisor, me monitorimin e gjendjes mjedise, me monitorimin e zbatimit të legjislacionit mjedisor. Dhe këtë rol ajo e luan nëpërmjet Inspektoratit Mjedisit, një strukturë e cila është krijuar që në vitin 1994 si pjesë e Agjencisë Rajonale të Mjedisit. Në vitet e fundit ka pas hapa pozitive në këtë drejtim, ka pas rritje të numrit të inspektorëve nga 50 në afro 170, ka pas gjithashtu ndryshim dhe në strukturën e vetë Agjencisë Rajonale të Mjedisit duke ndarë në mënyrë më të qartë funksionet menaxhuese nga ato të kontrolluese, dhe ka pasur gjithashtu edhe një ndryshim në gjithë lëvizjet, në gjithë veprimtarinë e Inspektoratit Mjedisor, duke u fokusuar në fushat të cilat janë problematike për Shqipërinë. Dikur Inspektorati Mjedisor e përqendronte punën e tij në verifikimin e aktiviteteve që s'kishin leje mjedisi, dhe shumica e gjobave ka qenë pikrisht të vëna për aktivitete që s'kishin leje mjedisi, sot shumica e gjobave janë të vëna për zbatimin e kushteve të lejes mjedisit. Pra, në sajt punës së inspektoratit, sajt punës institucioneve, ne sot kemi një formalizim të sektorit mjedisor dhe po kërkojmë gjithnjë më tepër që tashmë të zbatohen kushtet e lejes, jo më që aktivitetet ketë leje. Gjithashtu, me ndarjen e qartë, me ndarjen më të mirë të funksioneve, inspektorati i mjedisit është përqendruar në fushën e menaxhimit të mbetjeve dhe për këtë ne jemi gjithë të dëshmitarë që sot nëse flitet në Shqipëri shumë më tepër për menaxhimin e mbetjeve, është në sajt punës së Ministrisë Mjedisit dhe Inspektoratit Mjedisor, që ka qenë prezent në gjithë territorin, që ka vënë gjoba në mënyrë të qartë, të lartë, sidomos në muajt e fundit, për mosbatimin e legjislacionit mjedisor në fushën e mbetjeve. Pra, puna e Inspektoratit Mjedisor ka pas anët e veta pozitive, por ne e thamë në fillim që jemi ende larg asaj çka kërkojmë, pra zbatimin e legjislacionit mjedisor në përgjithësi. Për këtë arsye, ne kemi menduar që ka nevojë akoma për reformim të strukturave të Inspektoratit Mjedisor, ka nevojë për forcim të strukturave të Inspektoratit Mjedisor dhe këtu kemi gjetur mbështetjen e partnerëve tan dhe kemi gjetur mbështetjen e këtij projekti të financuar nga Bashkimi Evropian, të projektit SELEA, të forcimit të zbatimit të legjislacionit mjedisor në Shqipëri, në mënyrë që strukturat tona të jenë më efikase.